Më si i keni punë? Mirë. Keni me masë të pushatën koni shqirim? Po, të shqirim në frakë. Mirëmbrëma, sonte kemi zgjedhur të transmetojmë një dokumentar teje të veçantë, një dokumentar të një gazetari të njohur francez, i cili ka përshkruar me kamerën e tij Shqipërinë e vitit 1978, pra pikërisht në atë kohë kur Tirana dhe Pekini po prishnin marrëdhëniet midis tyre. Por vetë historia, jo ajo mes Tiranës dhe Pekinit, por historia e këtij gazetari francez është një histori tejet kurioze. Në fakt, ai ka qenë një nga gazetarët e preferuar të regjimit të Tiranës. Ka ardhur disa herë në Shqipëri për të bërë 3 reportazhe të cilat kanë pasqyruar Shqipërinë komuniste në Francë. Por, vite më vonë, Jean Bertolino, kështu quhej ai, u pendua në një farë mënyre me komunizmin shqiptar. Vite më pas, ai shkroi një libër ku tregonte se si ishte penduar, si e kishte parë Shqipërinë përpara dhe ku ishte zhgënjyer ai nga vendi i shqiponjave. Në dokumentarin që ju do të ndiqni tani, gazetari francez ka një personazh kryesor. Ish ministren e bujqësisë së periudhës komuniste, Femie Thomaj, e njohur në atë kohë për ngjitjen e saj të rrufeshme nga një kooperativiste e thjesht e deri në postin e ministres. Përmes saj, gazetari francez është munduar të na tregojë Shqipërinë komuniste. Duket që ai ka qenë një gazetar i preferuar i regjimit. Ishte rrallë për atë kohë që një kamerë e huaj të merrte një ministre, ta bënte të pozonte, të bënte si kur ajo shkonte në punë prodhuese, ta filmonte në familjen e saj, e të tjerë, e tjerë. Pra, ai e ka përdorur këtë fabul për të na treguar historinë e Shqipërisë komuniste të asaj kohe, duke u bazuar kryesisht në 2 piketa kryesore, në emancipimin e gruas dhe në atë që në atë kohë quhej si një problem madhor, sigurimin e bukës në vend. Pra, ky emision është ngritur në formën e një antiteze. Fillimisht ju do të shikoni dokumentarin e gazetarit francez Bertolino, ku Shqipëria vitit 78 paraqitet me ngjyra disi idilike. Në pjesën e dytë të tij, ju do të ndiqni variantin e Bertolinos tashmë të penduar. Intervistat që ai jepte për mediat franceze ku tregonte se si ai ishte gënjur nga Shqipëria. Por, fillimisht, sipas traditës, le të ndjekim dokumentarin e përgatitur në vitin 1978 dhe të titulluar Shqipëria e veçanta e Europës. Le ta ndjekim.
Këto imazhe janë filmuar në vitin 1972, në kohën e vllazërisë së madhe mes Tiranës dhe Pekinit. Kohë më parë, shqiptarët kishin pasur për Stalinin një mirënjohje pa kufi. Babai i vogël i popujve nuk i kishte kursyer asnjëherë ndihmën atyre partive të vogla që mëtonin të ndërtonin një socializëm të fortë dhe të pastër në brigjet e Adriatikut. Por vdekja e Stalinit do të ndryshonte gjithçka. Teza e Hrushovit për një socializëm pacifik, ashtu sikurse edhe destalinizimi, u përjetuan shumë keq në Tiranë. Dhe që nga kjo kohë, drejtuesit shqiptar filluan të shikojnë nga Pekini. Tregohuni të arsyeshëm, dhe unë do ta kthej vendin tuaj në një kopësht me lule, pa thënë atëherë Hrushovi. Por pikërisht një gjë e tillë nuk i duhej thënë komunistëve bubullues të Tiranës. Në vitin 1961, një linjë që ndishte parimet strikte të marksizëm-leninizmit, po lidhte kinën e madhe me Shqipërinë piciruke. I dili mes Mao Tse-dunit, timonierit të madh, dhe krijuesit të Shqipërisë së re Enver Hoxhës, do të zjaste më shumë se një dekadë. Si më parë vdekja e Stalinit, vdekja e Maos do të ndryshonte gjithçka. Ky funeral paralajmëronte kohën e mosmarrveshjeve, të cilat kishin filluar të lindin mes Tiranës dhe Pekinit. Ishte mbajtja e ambasadës kineze në kilin e Pinochetit, vizita e Nixonit në Kinë, dhe ndihma ndaj forcave të UNITAS në Angola, që ndihmoheshin gjithashtu edhe nga Afrika e Jugut. Por kur Hua Kuo-fen arrestoi atë që tani njihej si banda e të katërve, midis të cilëve që edhe gruaja e Maos, që deri në atë kohë ishte shumë e dashur në Tiranë, komunistët shqiptar i dhanë fund kundërshtimit në heshtje. Asistenca teknike kineze në atë kohë shumë e nevojshme detyronte deri atëherë për koncensione. Mao nuk mund të gabonte deri në këtë pikë. Është kundër revolucionare thëriste Tirana t'i kërkosh proletariatit europian, japonez apo kanadez paqen sociale, bashkëpunimin e hapur me burgjezinë në emër të pavarësisë kombëtare dhe luftës kundër social imperializmit sovjetik në veçanti. Dërsa në Kinë pas vdekjes së Maos, partia po ndahej nga e majta e saj, në Shqipëri ajo po radikalizohej më tepër. Disa nga antarët e Komitetit Qendror nuk janë më. Disa prej tyre janë ekzekutuar, ashtu sikurse edhe ministri i mbrojtjes Beqir Balluku, i cili akuzohej se donte t'i hapte rrugën e revizionizmit dhe të restauronte kapitalizmin në Shqipëri. Njeriu i linjës së ashpër është natyrisht Enver Hoxha. I gjithë vendi prej disa kohësh po përballet me blokadën. Shqipëria po vuan vetmin, por ajo mundet t'ja lejoj vetes këtë. Tani është një vend i industrializuar, dhe megjithse parulla më e dëgjuar është ajo me forcat tona, bashkëpunimi me kinezët ishte determinues.
Kina i ndihmoi shqiptarët të ngrinin një kombinat metalurgjik, uzina, diga, fabrika tekstile, derisa shqiptarët arritën të mos jenë më një vend i pazhvilluar mesjetar. Shqipëria përpara luftës ishte kjo. Një copës e perandorisë otomane që nuk pati së paku fatin e Turqisë, të cilën Mustafa Qemali e futi në shekullin e 20 duke i dhënë një skenjë prapanicave. Gratë ishin të përbuzura dhe shiheshin thjesht si një kafshë pune. Martesa e çdo gruaje shënonte turpërimin e saj. Ajo shkonte drejt burrit të ardhshëm, hipur në një kal e mbuluar me një thes në kokë. Por ky imazh i përket së shkuarës. Sot gruaja shqiptare i ka prerë lidhjet me këto zakone të së shkuarës dhe lufton të jetë barabartë me burrin. Kam lindur në fshatin Goriçajn të rrethit të Lushnjës, e cila bën pjesë në këtë fushë të gjerë të Myzeqes. Je suis née ici, dans cette coopérative à Goriçan, un hameau situé dans la grande plaine de la Mézeke, près de Lushnia. Avant la libération, ces jardins et ces vergers qui se trouvent derrière moi n'étaient que des marécages fétides, des foyers de malaria qui faisaient des ravages parmi les paysans. Je m'appelle Temi Thomas et je suis née en 1945, exactement le jour où, tout près de cette coopérative, le camarade Enver Hoxha vint distribuer de sa propre main aux agriculteurs les actes de propriété des terres dont ils étaient devenus les maîtres grâce à la réforme agraire, concrétisant ainsi le vieux rêve de tous les paysans. La terre doit revenir à ceux qui la travaillent. J'ai débuté dans cette coopérative comme simple travailleuse. J'ai fait des études et dès l'âge de 20 ans, j'ai été élue présidente. J'ai occupé ce poste 10 années durant. Ça n'a pas été toujours très facile pour moi de faire ce travail. Je me suis heurtée à bien des réticences, surtout de la part des hommes qui avaient tendance à dénier aux femmes la capacité d'exercer des responsabilités. Mais grâce au soutien du parti et aussi au soutien de mes compagnes, j'ai pu assumer correctement ma fonction et frayer un chemin pour cette camarade qui m'a remplacée. C'est vrai, la fonction de présidente est aujourd'hui plus facile à exercer. Mais si la lutte a changé de cap, elle n'a pas cessé pour autant. Aujourd'hui, nous luttons pour accroître les rendements d'une année sur l'autre. Comme dans le reste du pays, ici aussi dans la coopérative agricole de Kemiçtaj, les femmes constituent 50% de la main-d'œuvre et 50% des cadres. Le grand combat qui fut mené contre les conceptions arriérées sous la direction du parti et de son guide, le camarade Enver Hoxha, ne fut pas simple. On ne change pas en un jour des mentalités héritées de plusieurs siècles d'histoire. Il y eut de durs obstacles à franchir avant que la femme n'accède à des postes de direction et à la production directe.
ashtu edhe në marrjen pjesë drejt për së drejtë në prodhim. J'ai oublié de vous dire, je suis en train de faire mon travail annuel à la production, ici, dans mon village natal. Je n'ai pas quitté la présidence de cette coopérative parce que j'ai mal travaillé, pas du tout. Mais le parti m'a désigné il y a peu de temps à un autre poste, celui de ministre de l'Agriculture de la République populaire d'Albanie. En tant qu'important levier du parti, le ministère de l'Agriculture se trouve devant une série de devoirs à accomplir. Pour la bonne réalisation du plan quinquennal, il ne suffit pas, selon nous, de définir des programmes d'action, de donner des ordres tout en restant tranquillement assise à son bureau. Këtu Themia vjen të vizitoj një nga fermat më të rëndësishme të Shqipërisë, e cila gjendet në Krutje. Po, tash jemi në fakt se pushatë Në kooperativat bujësore, që përbëjnë ende rreth 70% të agrikulturës shqiptare, kultivuesit ruajnë disa të mira private dhe disa interesa të veçanta. Por në ferma si kjo këtu, punëtorët janë njësoj si rrogtarët e uzinave. Dhe synimi në Shqipëri është që një ditë të gjitha kooperativat të shndërroheshin në ferma shtetërore. Pour être efficace, il faut aussi impérieusement aller à la base, jusqu'à la brigade, contrôler sur le terrain la bonne application des directives du parti et en répondre jusqu'au bout. Në Shqipëri, traktoristët janë nga njerëzit më të paguar. Ata marrin 800 lekë në muaj. Kooperativistët që sikurse e tham, kanë disa të mira në natyrë, marrin deri në 600 lekë, ndërsa punëtorët e fermës marrin eksaktësisht sa ata të uzinave, 800 lekë. Në të vërtetë, kjo s'do thotë ndonjë gjë të madhe, sepse çmimet në Shqipëri nuk kanë lëvizur prej 20 vjetësh. Diferenca e pagave është më e vogla në botë, nga 600 lekë më e vogla deri në 1000 lekë për drejtuesit e ndërmarrjeve. Për më tepër, shqiptarët nuk paguajnë asnjë taksë. Dès mon enfance, j'ai été éduquée par ma mère, qui m'a appris à aimer mon pays et mon village, où je reviens chaque fois que j'en ai le temps. Gjithmonë kam menduar për fshatin. Kemi hekur keq në atë kohën e parë. Kemi vujtur. C'est vrai. Nous avons beaucoup souffert, nous les vieux, dans le passé. On travaillait dur pour les baies. Mais nous n'avions jamais assez de pain pour remplir notre ventre. On récoltait tout le maïs. Il n'en restait jamais pour nous. Il n'y avait pas d'école, pas d'argent, rien.
On marchait pieds nus. Et on était opprimé par les baies. Aujourd'hui, la vie, c'est vraiment comme une fleur. Voilà en peu de mots, ma mère a tracé un tableau peu réjouissant de ce qu'a été son enfance et sa jeunesse. Mais aujourd'hui, je puis vous assurer que la mère est heureuse, comme le sont d'ailleurs tous les paysans et toutes les paysannes de la Mézéké, tous les vieux de mon village natal et de l'Albanie qui ont connu les souffrances de jadis. Ndryshe edhe krejt të lumtur në ditët e bardha që ka sjell Partia dhe Pushteti Popullor. J'ai perdu mon père quand j'étais encore toute petite. Il est mort prématurément, rongé par les rhumatismes. Avoir été valette ferme chez les baies, ça laisse des séquelles, croyez-moi. Këto pamje duket sikur vijnë nga një shekull tjetër, nga një tjetër kontinent. Ky ishte fshati shqiptar para lufte. Për të mos vdekur nga uria, njerëzit mërgonin në masë. Ndërkohë që në Tiranë udhëhiqte Ahmet Zogu, i njohur si Zogu i parë. Ky shef tribuje që njerëzit e tij e ngritën deri në presidencën e Republikës. Por ai u rrëzua përkohësisht nga peshkopi ortodoks Fanoli, një humanist që ëndërronte ta fuste Shqipërinë në koncertin e kombeve moderne. Por Zogu e rrëzoi atë me ndihmën e mercenarëve serb dhe rusëve të bardhë, dhe duke u kthyer për t'u veçpallur mbret dhe duke kopjuar princat autentik, u martua me shumë bujë për të siguruar trashëgiminë e dinastisë së tij. Por komedia e paradave që organizonte mbreti i ri, ishin të paafta të mbronin vendin nga kërcënimi fashist. Në vitin 1939, Mussolini në ankth për zgjerimin e perandorisë së tij, mobilizoi të gjithë ushtrinë italiane kundër Shqipërisë. Vendi u pushtua. Në klandestinitet, filloi të krijohej rezistenca të cilës i prin komunistët. Pendant la guerre de libération nationale, la femme albanaise a participé à la lutte armée, côte à côte avec les hommes.
ajo krah për krah me burrin mori pjesë për rindërtimin e vendit. Në vitin 1945, Shqipëria çlirohet e vetme, pa ndihmën e fuqive të huaja. Në 5 vite luftë, ajo krijoi një ushtri dhe një udhëheqës me staturë ndërkombëtare, Enver Hoxha. Aujourd'hui, la femme albanaise occupe une place plus importante, non seulement, comme je l'ai déjà dit, dans la production, mais aussi dans des postes de haute responsabilité, dans la recherche scientifique, partout. Elle constitue 50% des élus dans les différents organes du pays. À l'Assemblée populaire, 32% des députés sont des femmes, ainsi que 31% des membres de la Cour suprême. Dès les premiers jours qui ont suivi la libération, on a accordé une grande attention toute particulière à l'éducation des femmes, afin qu'elles soient comme les hommes concernées par la vie du pays, qu'elles comprennent la politique du parti et participent directement au travail productif. Il n'y a pas d'autre voie pour accéder à l'émancipation. Që me fundin e luftës, partia ndërmori luftën kundër zakoneve patriarkale. Tubime u organizua në të gjithë vendin, ku gratë të vjetra tregonin se ç'kishte qenë jeta e tyre në të shkuarën. Ky burr, që donte të martohej me një vajzë 13 vjeçare, u thirr nga gratë vet dhe u detyrua të shpjegohej në publik. Të gjitha martesat me interes u prishën, dhe të gjitha vajzat e reja që ishin fejuar që në djep me djem që nuk i donin, kthyen nishanet. Në të njëjtën kohë, partia mobilizonte njerëzit në qytet në aksionet e ashtu quajtura me goditje të përqendruar për rindërtimin e vendit. Me mira kilometra rrugë hekurudhore, linja telefonike dhe elektrike si dhe qindra ura u ndërtuan. Ashtu si populli kinez, asaj shqiptar nuk i shpëtoi dot këtyre punimeve që quheshin vullnetare. Fal sakrificave të mëdha individuale, kjo punë e madhe kolektive dha rezultatet e saj. Me kazma dhe çekan, varfëria ekstreme po largohej nga vendi. Në fshat gjithçka që mund të ecte, ju ngjit maleve dhe kodrave, për hapjen e tokave të reja, duke hapur taraca me një pum prej milingonash. La première coopérative agricole fut créée le 11 novembre 1946. Ne croyez pas que les paysans étaient forcés d'y adhérer. Ceux qui voulaient demeurer indépendants pouvaient le rester. Car le parti tenait à s'imposer, non par la contrainte, mais par l'exemple. Il nous a fallu plus de 20 ans pour convaincre la totalité de la paysannerie à se coopérativiser. L'édification des premières fermes d'État dans les années 50
nous a permis de démontrer de façon concrète la supériorité de la propriété socialiste sur la propriété individuelle. Këto ferma shtetërore nuk janë ngritur mbi prona që ekzistonin më parë, por mbi hektar të tërë tokash moçalore të cilat u dhanë dhe u pasuruan. U përdorën të gjitha mjetet, nga më modernet deri tek më të thjeshtat. Partia donte që detyrimisht të gjithë të ishin të përfshirë në kantierin e madh të tharjes së kënetave, ashtu si për ndërtimin e rrugëve, urave, hekurudhave, gjimnazist, punëtor, ushtar, të gjithu mobilizuan. Dhe çdo inaugurim konsiderohej atëherë nga Enver Hoxha si një fitore e madhe socialiste. Në Këmishtaj, kryetaria e re e kooperativës që ka zëvendësuar themien, quhet edhe ajo themie. Dhe disa shqiptarë që nuk i kanë humbur ende konceptet e së shkuarës, e quajnë këto kooperativë si kooperativa e 2 themieve, apo e 2 Amazonave. Jadis, pendant la campagne de collectivisation, il y a eu des paysans qui disaient « Cette terre, nous l'avons conquise au prix de notre sang et maintenant on veut nous la reprendre ». Je me souviens d'un paysan qui regrettait d'avoir collectivisé sa propre terre et son bétail. Il y en a eu un autre qui était d'accord pour remettre ses 2 bœufs à la coopérative à condition d'être le seul à travailler avec. Et puis, il y a aussi celui qui était chargé de nourrir les bœufs à l'étable et qui donnait plus de fourrage à son ancien bœuf qu'aux autres. Le parti a dû lutter constamment pour extirper cet instinct de propriété niché au fond des mentalités. Aujourd'hui, ce genre de problème est pratiquement résolu et notre agriculture progresse à grands pas car nous nous efforçons, suivant en cela la ligne marxiste-léniniste de notre parti, d'augmenter les rendements dans tous les domaines. Ici, dans cette école primaire, nous donnons aussi, après la classe, des cours d'agriculture aux adultes. Nous initions les coopérateurs aux techniques modernes. 240 d'entre eux sont déjà sortis de cette école. Ils occupent aujourd'hui des postes de responsabilité. Ils sont chefs de brigade, aides agronomes, chefs de secteur. Ces cours d'adultes ne sont pas obligatoires. Les suivent ceux qui en ont envie. C'est grâce à la formation de cadres moyens que nous avons pu moderniser notre agriculture et accroître nos rendements.
Tandis que dans vos pays capitalistes et chez les révisionnistes, on poursuit une politique de dépeuplement des campagnes, chez nous c'est tout à fait le contraire qui se produit. En Albanie, on encourage la jeunesse à venir travailler dans les fermes d'État. On s'efforce de créer une vie agréable dans les villages. On y construit des théâtres, des stades, des centres de loisirs, des bibliothèques, afin que la campagne puisse bénéficier des privilèges de la ville sans ses inconvénients. Nga të rinjit qytetar për të punuar dhe jetuar përgjithmonë në fshat. Chez nous, quand le tracteur ne peut labourer, nous utilisons les bœufs, les chevaux, les instruments agricoles manuels pour ne pas perdre une parcelle de terrain cultivable. Là où il n'y a pas de place pour un grand réservoir, nous en bâtissons un plus petit. Nous ne nous contentons pas de favoriser l'usage de la grande mécanisation, des grands moyens chimiques et scientifiques. Nous préservons aussi l'usage des outils traditionnels, car ils nous permettent de défricher les sols les plus difficiles d'accès. Derrière nos moissonneuses-batteuses, nous envoyons des glaneuses, car pas un seul épi ne doit être perdu. C'est avec des principes de ce genre que cette année, lors du 7e congrès de notre parti, le camarade Enver Hoxha a pu officiellement annoncer que pour la première fois dans toute notre histoire, notre production de céréales panifiables avait dépassé nos besoins. Pati marrë rrugët e mërgimit dhe të kurbetit dhe kur se pati ngopur barkun me bukë. Si vini këto me fëmijët në Qerdej? Fëmijët zakonisht në vinin të fëmijët. Organizata e partisë. Pour alléger les tâches de la femme à la maison et lui permettre de travailler à l'extérieur, nous avons organisé tout un réseau de cantines, de laveries, de maisons de couture, de maternités, de crèches. Mais l'émancipation de la femme en Albanie n'est pas encore achevée pour autant. C'est là une longue lutte que le parti a entreprise. Il faut nous battre sans cesse pour que le niveau culturel et politique de la femme soit élevé encore davantage. Pour que toutes mes compagnes, qui sont encore écrasées par le poids des habitudes, puissent dire leurs mots avec plus de force et être entendues. Toutes les conceptions erronées n'ont pas complètement disparu. Elles doivent être combattues avec plus de perspicacité, plus de courage. Pour consolider la révolution socialiste, il est indispensable que les femmes albanaises puissent dans tous les secteurs de la société occuper la même place que les hommes. Qëllimi i udhëhecësve shqiptar është të krijojnë një njeri të ri. Dhe për të arritur këtë, i gjithë vendi jeton në një vazo të izoluar, i mbrojtur nga ngacmimet e huaja. Por diktatura e proletariatit mund të shndërrohet ashtu sikurse ka ndodhur gjetk në një diktaturë të burokratëve ose e partisë mbi proletariatin dhe në emër të masave të shtypi popullin e saj. A do të di Shqipëria të mbrohet nga ky virus i brendshëm? Ky ishte pra dokumentari Shqipëria e veçanta e Europës i autorit francez Jean Bertolino, i bërë në vitin 1978, ashtu sikur se e pam në periudhën kur Shqipëria po prishej me kinën komuniste. Vetëm një vit më vonë,
Bertolino tashmë ishte një gazetar i penduar. Ai, ashtu sikur se thot vetë, ishte i zhgënjur nga Shqipëria. Të gjithë të zhgënjim ai e tregoi në një libër të tij të quajtur Shqipëria, roja e Stalinit. Këtë zhgënjim përpos librit ai e tregoi edhe në shumë intervistat asaj kohe për mediat franceze. Ne kemi marrë një intervistë të tij të vitit 79, ku ai flet për librin e tij dhe për zhgënjimin e tij nga Shqipëria. Intervista është dhënë për një televizion francez, për televizionin publik francez, nga më të shikueshmit në vend, Antenne 2, dhe në një emision i cili i kushtohet librave. Nëse do të vëm re aty, tashmë Bertolino flet me një gjuhë tjetër. E veçantë është gjithashtu se je ka dhënë këtë intervistë pikrisht në 100 vjetorin e përkujtimit të Stalinit dhe Shqipëria që i vetmi vend i Europës e cila në mënyrë shtetërore e përkujtonte kujtimin e diktatorit rus. Por le të ndjekim tani intervistën e një gazetari të penduar të dhënë në vitin 1979. L'Albanie a commencé aujourd'hui à célébrer le centenaire de la naissance de Staline. Ce petit pays, grand comme 3 départements français, coincé entre la Yougoslavie et la Grèce, a toujours vécu depuis la dernière guerre sous régime communiste, et un régime que l'on peut qualifier de pur et dur. Jean Bertolino, vous êtes l'un des rares journalistes à bien connaître ce pays. Vous lui consacrez un livre, Albanie, la sentinelle de Staline. C'est, je crois, un petit peu un roman d'amour déçu. D'amour déçu et aussi d'idéal politique déçu, parce que jusqu'à présent, si vous voulez, j'accordais à l'Albanie l'avantage de ses réalisations, et puis au moment de la rupture avec la Chine, si vous voulez, m'est apparu quand même tous les inconvénients. C'est-à-dire que ce régime dur et pur, stalinien, a liquidé au moment de la rupture, au sein de son parti, des membres du bureau politique et du comité central qui étaient de tendance pro-chinoise. Or, pendant des années, j'avais entendu dire que ce parti du travail albanais était en train de faire l'homme nouveau, que les gens qui entraient dans ce parti avaient subi de longues et difficiles probations, et donc j'étais persuadé que ces gens qui étaient au comité central ou au bureau politique étaient vraiment des gens parfaits, des communistes durs et purs, comme vous l'avez dit. Or, j'apprends que c'était des vipères lubriques, des agents du capitalisme et autres épithètes de ce genre que l'on avait déjà entendus lors des procès de 36-37 en Union soviétique sous Staline. Alors, comment voulez-vous que je ne sois pas déçu? Oui. Mais dites-moi, il n'y a pas de contestataires, de dissidents là-bas en Albanie? Alors, les dissidents en Albanie, comme à l'époque de Staline, eh bien, ils sont soit liquidés, soit enfermés dans les camps. En fait, quand on va en Albanie, on n'a effectivement que des gens des chantres du régime, des gens qui font les louanges du régime, aussi bien des écrivains, des intellectuels, des sculpteurs, tout ce que vous voulez. Et c'est extrêmement difficile de rencontrer des gens qui peuvent, si vous voulez, vous parler de leur pays en toute objectivité. Et ce qu'il y a de gênant, précisément, c'est que les Albanais n'ayant pas, les dirigeants albanais, n'ayant pas l'habitude d'entendre de critiques, puisqu'ils contingentent énormément les visites chez eux, recevant que des zélotes qui leur disent « Oui, mais votre pays est merveilleux », aussi bien des zélotes gauchistes que certains bourgeois bien installés en France qui sont invités là-bas et qui, effectivement, ont avec l'Albanie des rapports assez privilégiés et qui ne font que transmettre des louanges aux Albanais, ce qui fait qu'ils n'ont pas l'habitude d'entendre des critiques. Et lorsqu'on s'amène avec un regard plus critique, alors là, on se heurte à une espèce de mur, des obstacles, et on ne comprend plus, on vous accuse de trahison ou alors de déception, etc. Et je crois que c'est ce qui contribue à éroder ce régime. Jean Bertolino, merci. Je rappelle le titre de votre livre, Albanie, la sentinelle de Staline, publié au Seuil. Kjo ishte pra edhe intervista të cilën Jean Bertolino ja kishte dhënë televizionit francez Antenne 2 vetëm një vit pas dokumentarit që ne pam, ku ai përshkruante një Shqipëri me nota entuziaste dhe idilike. Të njëjtin emision, ju do të keni mundësi ta rindiqni të ritransmetuar ditën e shtunë në ora 18:00.
ndërsa ne bashk, ashtu sikur se është zakon, do të takohemi të hënën tjetër si gjithmonë në ora 22. Natën e mirë.